Tash e gati 2 muaj nuk kanë marrë as edhe 1 cent. Kjo është arsye sepse minatorët e Trepçës tash e 20 ditë janë në grevë dhe kanë ndërprerë punën. Në mbështetjet e minatorëve doli sindikata e pavarur e minatorëve të Trepçës, të cilët paralajmëruan se nëse nuk ekzekutohen pagat do të protestojnë para qeverisë së Kosovës dhe menaxhimentit të kësaj ndërmarrje. Kryetari kësaj sindikate, Ibrahim Januzi, tha që zgjidhja vetme për të ndërprerë grevën është ekzekutimi i pagave të minatorëve. Dhe duhet marrë për bazë sakrificën, mundin dhe rrezikshmërinë që ju kanë ose çdo moment të minatorëve, mos realizimi pagës i po i kushtojnë në veprimtari qytetësore dhe është shumë normale me kërku pagën. Sipas Januzit, ndërvështrisitë kryesore janë kushtet mikroklimatike të punuarit në thellësi 800 metra e makinerisë të stërvitruara. Madje tha se kushtet e rënda të punës po ndikojnë negativisht edhe në shëndetin e minatorëve. Mjetet e stërvitruara, mjetet me motor dizel që ndotja ajrit është në mos për te limiteve ose standardeve të lejuar në standardet e minierës. Lidhur me këto ankesa të minatorëve, kanë folur edhe nga menaxhmenti i ndërmarrjes Trepça. Donika Osmani Mehmeti, zëdhënëse për media në këtë ndërmarrje, ka thënë se arsyeja mos ekzekutimit të pagave për minatorët është kriza financiare me të cilën po përballen. Bordi mbikëqyrës së ndërmarrjes Trepça së bashku me menaxhimentin janë në kontakt të vazhdueshëm me qeverinë për ta zgjidhur çështjen në fjalë dhe po besojmë që shumë shpejt do të bëhet një zgjidhje pasi që çështja është duke u trajtuar me seriozitet nga ana e bordit mbikëqyrës menaxhimentit së bashku me qeverinë e Kosovës. Ndryshe, qeveria dhe ndërmarrja Trepça në nëntor të vitit të kaluar kishin arritur një marrëveshje, sipas së cilës pagat e minatorëve nuk do të dilin më vonë se data 10 e çdo muaji.